Çlirimtarët kanë 4 muaj që presin një lajmë nga Haga. Hashim tha që Kadri Veseli din vetëm që emrat e tyre janë pjesë një akt akuze të prokurorisë specializuar në Hagë të ngritur qyshme 24 prill të këtij viti. Por as këta e as 10 personat të tjerë nuk kanë mësuar akoma nëse dyshimet e prokurorisë se këta kryen krime kundër njerëzimit janë konfirmuar. Fati kësaj akt akuze si pas a fatit ligjor do duhet të bëj publik deri këtë pramte, 6 muaj nga prilli, por që si pas një mbrojtësi në speciale, a i mund të mos dihet deri në janar. Në momentin kur dorëzohet akt akuza dhe materialin mbështetës. Në rastin konkret dhe më thonë akt akuza është dorëzuar në muajin prill, mirë po materialin mbështetës, si që mund të jetë deklarata e presidentit, është marrë në muajin korrek, pra ndaj varët prej gjyqtarit procedurës paraprake se si, do ta kalkuloj afatin ligjor në rastin konkret. Por njësoj nuk mendon një avokat tjetër pran dhomave të specializuara. Rregulla 85.5 është eksplicite dhe thot se afati fillon të hes prej momentin kur është deponuar akt akuza dhe provat përcjellëse. Pra nuk mund të ecë afati prej momentin kur është marrë në pyetje zoti Paçi. Ky i fundit beson se tashmë akti akuzues është konfirmuar të paktën pjesërisht. Ndryshe nga Hasani që thot se mos publikimi i akt akuzës nuk do të thot me dojë mos konfirmim të saj. Asgjë më tepër nuk thon as nga Haga. Zëdhënësja e dhomave të specializuara ka treguar vetëm se akti akuzues mbetet konfidencial dhe i njëjti mund të publikohet edhe pas paraqitjes së parë në gjykat të dyshuarve. Përveç për palët, kjo po konsiderohet e pa drejtë edhe për qytetarët e Kosovës. Edhe pse të gjithë jemi të barabartë para ligjit, te zoti tha që është një situatë tjetër për shkak se ai një herisht është edhe presidenti i Republikës së Kosovës dhe qytetarët e Kosovës nuk mund të mbahen peng dhe kanë të drejtë të ndinë çka po ndodh me zotin Thaçi. Hashim Thaçi, Kadri Veseli dhe persona të tjerë dyshohen nga prokuroria specializuar për më shumë se 100 vrasje.